Prej janari të këti viti në Shqipëri nuk lejohet importi automjeteve më të vjetra se 10 vite nga prodhimi. Vendimi i marrë në mbrojtje të mjedisit mësohet se është kërkuar të ndryshohet prej Ministres e Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku. Burimet janë shprehur se grupi të punës i është kërkuar nga Ministria që të rishikoj vendimin e dhënë prej paraardhësit të saj, duke favorizuar kështu tregtarët e makinave të vjetra e duke ndikuar njëkohësisht në ndotjen e mjedisit. Propozimi vjen në një kohë kur Shqipëria renditet në vendet me nivelin më të lartë të ndotjes, madje disa herë më shumë se norma e lejuar prej Bashkimit Evropian. Sipas një raporti të OBT-s, niveli i ndotjes është i barabart me konsumin e 7 cigareve në ditë. Madje ekspertët shprehen se në Shqipëri 50% e ndotjes së mjedisit vjen si shkak i gazrave të automjeteve. Në Tiranë numri i makinave për kilometër katror llogaritet të jetë më i madh se Amsterdami apo Berlini. Pikërisht në këto kushte u vendos që të ndalohej futja në Shqipëri e makinave të vjetra, duke kërkuar si kusht konsumin e Europës. Kjo pasi një makine vjetër ndot 4 herë më shumë se një automjet i ri. Por në kushtet kur në vendet e BE-s po kërkojnë që në qarkullim të lejohen vetëm makina me Euro 6, duke stimuluar me projekte dalje nga tregu të makinave të vjetra, në Shqipëri Ministria Balluku, kur nuk ka mbushur ende një muaj nga marrja e detyrës, duket se ka vendosur të rihap portin për mjetet e vjetra.